Dëshirojmë të urojmë dhe të falenderojmë për çdo sakrificë dhe mund që ke bërë për ne. Je krenaria jonë, heroi dhe mësuesi më i mirë. Ne nuk kemi fjalë me të falenderu për gjithçka që ke bërë dhe vazhdon të bësh për ne. Të jemi shumë i njohës që na ka mësuar si të ecim në rrugën e drejtë. E falë teje, jemi këta që jemi sanë. Hak është muna me dalë kur baba jonë. Veç presojmë që edhe ti të jesh krenar në fëmijët e tu. Nga largësia, më mallë për ty, djali dhe vajza jote, Miki dhe Flora që të duam shumë. Dhe në këtë ditë e veçantë për ty, dhe për ne duam të urojmë ditëlindjen nga fëmijët e tu, Hyria, Besimi, Besniki, Floria, si dhe nga Nipa dhe Mbesa, Malsore, Lindi, Duena, Ledi, Diana, Anina. Anela, Hana, Trime dhe nga Rea, i Badete, u bofsh 100 vjet me shumë dashuri nga familja jote. Respekt familja e mine. Urim e gëzosh.